Komisioni për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik ka zbardhur sot 4 kandidatura për kreun e AMAS, përkatësisht Ani Ruçi, Gjovan Shyti, Elbi Fundo dhe Mojkom Zeqo. Ndërko situata është nxehur më tepër në lidhje me mbajtjen ose jo të një seance dëgjimore me gazetarin Elis Kuqi. Për opozitën, shqetësimi vjen nga shoqata e gazetarve dhe duhet dëgjuar, fakt që është kundërshtuar fort nga majoranca. Ma thoni unë më ku hyrë një individ, një papa një individ, që ka bërë një ankesë, që nuk u i prisni, jo i prisni gazetarin, më në varje, për më sirim sa i tajnë të tajnë. Më diskutojmë tema të vrasjeve, po fletë vrasi për vrasit, më vjen kejta një, që më të gjerë që ti pasi, se ti në letoj, dhe ju se kuptoni, dhe ju se kuptoni, po ma një pen një komision dhe organizit mua, pen për e manë, qështi pa qështi, e në tregoni në që i për bëni politikë me. Pas ka votu ma jo e përmeti nduket, fitë më fatmir, pas ka dhe zemër përmeti, shumë. E qenë që, o turpi, ma dhe turpi ju e vë, turpi ju që prioristi kërëtari parlamentin aty, enveroqa, së që vje turpi. Ju nuk darini kur të bëni një korum për të mbledhur dhe për të realizuar atë që kërkoni. Kështu që, sepse janë numrat ato që nuk ju lejojnë, kështu që gjithë diskutimi është një gjë e kotë, është një shfaqe që nuk na vlen dhe t'ja kursejmë kohën dhe debatet njëri tjetërit të panevojshme. Komisioni i medias ka mundur të miratoj kalendarin e punës.